Përshëndetje, këtë jena këtu jam një video të rejlë, sa di natu lu, fall guys, babo, jena këtu me Riadin në në kuqinë. Shojmë, a këna me fitua ju? Jena të lu duo, që shpeshen e këtu në duos, shëve. Edhe një rejtor po në vynë edhe me vazhdu tutje, kjo loj më të është, po tash ka dollë fri në epik. Që që nësë përshëndetje këtë dhe dërsa minu një uftu për Manscaped, presi maj madhi flug dhe i kryuar dhe njerë dhe mëve 4.0. Kjo paket në mpresin e tyre elektrik të redizajnuar. Bateria të të zotë zotë në shtë 90 minuta. E ju, mos parani, shkoni në maske pika, me të vitani 20% ujje, të të gjitha fort. Pik. Kështu që nëse keni po cën, një salaj e një edhe, mojna me du këtë bashkë. Pak shirëm që farë mape, uuu, që të mape. Kërë së vësa po? Kualitetin bashkë në ekstrem. Mapa t'i ka... Dizajnere o baba i kësa i dojë. Kështë i ka dizajnu këta mapa baba, shë, ka këna me shu, ka këna me hi, o në zi sen, këto la që këto, sigurët. Venin e fundin. Që finishe, atje është e. Me dhe ka shumë pashurim. Hajde. Volem që kë. Si pulla vajta. Që? Shit. Që bumre? Ku do t'me i? Ah. U shifurit. Ua, shtyno më sërëmë dhe. Ua, që të nalë të urë. Super jena. Ajde, cë. Ona raka t'i kosh, kush në raka. Kuku ma ka drill. O, kush të kom t'i kosh. O, qysh po gjuj, ka kuj vjo si po dal. O, adje, qysh do t'me imër këta? O, na u ka përzi të o pisar, baba. Na sa ka të i qyke. O, që rësëm la me hi. A je na ikon rjad? Hila. Shka ba mare? Ik bre mosëm ka, po ti alan. A, o ka pa keq. Po do ka me kësy, më kap qëta. Po qysh më kap? Ja, s'ka nevoj më kap, s'ka nevoj. Aaa! GG! Nice try! Uuuu! O përde! O ngollu! Uuu, ma rok! Jem rok e t'i kush! Yes! Hes! Hina! Gëllon gati! O ik! O me hina! Hajde mo! Erla! Harri zhulla jena kualifiku tash! Niste nitit jena na! Qyre ku on? Me piko di shka kjes, si shka të përzi. I shola s'dollëm t'nise dytit. Shka bo. Gjigi babo, hec e miro. Shumë mëse valit mollë. E, balla, ran dyt me dollë ta manësht. Nuk o keq. On bashkë më kapi mofa, se normali. Hajde, tash ta këshirëm farë mape. Ati shumë mik i petë, ose se disha ka me shku që... Po, anë që aty, që aty asë disha së shumë kopa, së shumë e bon. E shumë mirë më këty për mas, direkt, edhe e fi. Ku këshirëm mapën tjetër, baba. Shumë rikje. Dishka të këka, dukët më s'ka këmi në damu, si shka. Me morë nësa si të pa ma shumë. Pes të pa... Me mërë të tëpa në mishti jatë të mbirë. A të tëpa, që e për masë janë të bërë? Të që këtë peshke, të uj. Ka drill. Me punë, që për të shme mërë punë, që për të nërë, O, lo, këti gjbi kanë këta vera. Në kënë zdija e ka mërë. Që në mërë ta? Merë, vi, merë, hajde. Kuon tjetra? 3 lejtën e bërë nërë. Ja, burone.
ka dikush. Ma që ku doni të kje tjetra? Ja, burune. Ha, mija një amë ora. Edhe një. Po, qëto, qëto? Ja, ora, të zikë, të falof t'i. Eso, taj e tjetra, taj e tjetra. O, që ti ja? Tak. Ja qëto së njëm të mora asë një avur. Sëm pja drejt ti si. Uo qëto gëllë mërë që me mor. Ja, lash me kryk soj. O, dojla e tjetra. Ja, ca, ta shme e fërë. So nja tri mërë, a? O, këtë dhe dorë. Tjera. E, mërë golden. O, në kadri. Ua ka po bre. Hej, për një u bje, për shara. Por zëti. Për një u, më loj, na, dhe se nam bëllë si këm bëllë. Kjo, gjizi e. Aj, so kaq. Më sara një me bot like, subscribe, e shqyemi në video në ashme, po që kene. Poq.